vetëm zotërisë që është në radhë edhe një herë më fort. Dorëheqje! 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 Falenderoj pjesëmarrësit gjithë. Ju faleminderit shumë, ju po na jepni energji. Vërtet jam i moshuar, po më keni rinovuar edhe 200 vjet tjera do të rroj. Për hatër tuj. E, jam shumë i zemruar nga kjo qeveri e keqe. Po ja numërojmë me radhë atyre trimave, që që kanë trima para nesh. Nuk do të bëhet trima para nesh. Ne jemi më trima se ato. Se Skënderbeu dikur ka thënë se lirinë nuk va solla unë, po e gjeta këtu. Edhe unë bashkë me ju e gjem këtu lirinë me këto sokola, me këto marigo. Dhe unë kam pru të denoncoj një të vërtetë se në minierën e Bulqizës nga 42-shi, nga 42-shi, e sot janë vra 5013 minator. Unë kam ardhë edhe herë tjera, kam kërku të jepet pensioni i vërtet, jo këto që banik të morin 5 milion e 7 milion aty në parlament. Nuk janë, nuk kontribojnë më shumë se sa minatorët. Minatori do t'jetë i përbashkët, i njësoj me deputetët. Në qoftë se merr 7 milion, 17 të morë minatori. Apo punëtori metalurg, ai që punon metalurgji, apo ai ke nafta, apo ai ndërtim e nëpër dikastere të tjera. Ju lutëm shumë të mbani për 5013 minator të vra në minierën e Bulqizës, megjithëse kam shku të morë evidencën e saktë, nuk ma japin, thonë nuk e kemi, vetëm për Bulqizën. Ato janë qysh në Kaladoc, e në Qafë e dalin në Martanesh, e në Gollobordë, e dalin në Selisht e Lusni. Mirë po, nuk du t'japi se hanë gjakun e tyre. Ja të po, po e deklaroj. Ju ftoj të mbani një minutë heshtje për ato minator janë vra. Familjar që nuk e dalin. Ju faleminderit.